Ky është Besniku Duarte, të cilit gjatë paraditeve për kujdesën për fushën e gjelbër të futbolit, dërsa pas diteve i rikthehet pasionit për të dhënjet faqeve të bardha të Pulhurës. Për shumë piktorë të tjerë, ateljeja atyre mund të jetë buzë liçenit apo në mes të malit, aty ku natyra u jep qetësinë dhe frymëzimin, mirë po për Besnikun, ateljeja ati është pikrish në vendin e ti të punës në njën nga dhomat e zhveshtorëve. Besnik, ku e gjenë frymëzimin për të? Dëshira jeme është kretë që imaginaj e veqes më përkure për pikteraj. Vitesën që të përmarë në punaj, i kam si andër edhe kam gjithë me realizu me qitë. Në pikturë. Po shambull, mi marë mi këshqyrë, ose mi kopjo ju, po i mbaj kështu vetë imaginatët mija. Unë zaka ma shumë të kam qepë natyra mi punuje. Por pavarësisht talentit pikturimin, as njëherë nuk arriti ta zhndrojnë në profesion parsor. Se shë njëherë nuk e vlesën fart artën, se të kësh pas artën e dëmanë më punë, unë në kësha arën qitë moment, po shumë në qitë dhe legjët qytojnë, që nuk ka qa që punë. Sa shpesh shprejnë interesim njerëzit për me ble pikturat e juja? Favan, ma rave, më banë më vakin 2-3 mujë që ashtu është ma përdems. Më ba vakin që nja, a shqitët a ju. Me gjithë këto, kjo nuk e ndalon asod, që dëshiron për punë të shprej dhe për rreth mureve të shtëpis. Tu jem të punu një arqak, është traditat vjetra, këmë marë këmë punu, edhe jem të ndreqës 3D, jem të punue, janë dru, po jek marë me gjyret vajtë, u këshim jam punue me zjem këtu. Elberta Ashani, Top Channel, Obi Leqë.